Përshëndetje, shpresoj t'jeni mirë ju dhe familjarët tuaj. Sot në muzik, ne do flasim për muzikën e filmit. Kohë më parë, njerëzit e shionin muzikën, filmin apo teatrin në përsalla të mëdha, duke i përjetuar kështu emocionet e artit, pra dritë përse drejti. Në ditët e sotme, çdo njëri prej nesh, pra edhe nga shtëpia, mund të shohë një film, të dëgjoj muzikën që i pëlqen më shumë e tjerë. Mediat e komunikimit, ku hyn kinemaja, televizioni, rrjetet informatike, celulari, DVD-a, CD-a, kompjuteri, radio e tjerë, tashmë janë pjesë e jetës së përditshme. Pas viteve 50, në Shqipëri, një vend të rëndësishëm zuri kinematografia, krahas së cilës u zhvillua padyshim edhe muzika e filmit. Ajo u shkrua nga kompozitorët asaj periudhe, krahas gjinive të tjera muzikore, si ajo instrumentale dhe vokale. Filmi Tana ishte filmi i parë shqiptar në vitin 1958 me kompozitorin Çesk Zadeja. Kompozitorët tanë të mirë njohur, pra, si Çesk Zadeja, Tish Daia, Kujtim Laro, Limos Dizari, Aleksandër Peçi, Aleksandër Lalo, Robert Radoja, e tjerë, i kam plotësuar pra profilet e tyre artistike me mjaft kompozime të kolonave zanore të filmave shqiptar. Ktu, ke faqja 78, ne kemi 4 fotografi nga filma të ndryshëm shqiptar. Filmi parë është Nëntori 2, filmi i dytë Lulkuqet mbi mure, filmi tjetër Tomka dhe shokët e tij dhe filmi tjetër pra Mëngjese lufte. Unë shpresoj që ju t'i keni parë këto filma, nga që janë filma shumë të bukur. Tani do t'gjojmë kolonën zanore, një fragment pra nga filmi Lulkuqet mbi mure. E faqja 79, atëre, kemi kompozitorin Tish Daia, që ka bërë muzikën e filmave Tingu Lufte, Debatik, Fëmijet e saj, Krengritje në palat. Kompozitori Limos Dizari, që ka bërë muzikën e filmave Marret me Blerim Buluar, Beni e Cën Vet, Koncert në vitin 1936, Mosojntoria, Qortimet e Vjeshtës, e tjerë. Si dhe kompozitori Femi Ibrahimi, që ka bërë muzikën e filmave Nga dënimi i vdekje, Përse bie kjo daulle, Kur zbar një dritë e tjerë e tjerë. Pra ka shumë muzikë filmash që janë kompozuar dhe nga ky kompozitor. Këtu që thot, zgjerojmë një orit, do lexoni pak këto kuriozitete që flet për dy kompozitor të mëdhenj shqiptar si Aleksandër Lalo dhe Kujtim Laro, të cilët kanë kompozuar muzikën e shumë filmave. Dhe ke detyra që thot krijo portofolin tënd, thot mblidh informacion rreth historikut të krijimit të filmit shqiptar. Pra, do mblidhni informacion për historikun pra e krijimit se kur është krijuar pra filmi shqiptar. Dhe do e prezantoni këtë informacion, do ma dorëzoni pra detyrën, mundësisht brenda orës 4. Faleminderit, miru pafshim.